sonë të në zonës gjëdhore do të diskutohet për arsimin për te reformave. Sfida, cilësia dhe politikat arsimore. Për të diskutuar për këtë temë, tëftuar do jenë Dritën Çaushi nga koalicioni PSD-AAK, Vesel Makolli prej Nisma AKR, Muzafer Shuala nga PDK, si dhe Gjavit Regja nga LDK. Kurse fjallën fundi, sonë të do japin ekspertet e arsimet Bardha Qirezi dhe Rinar Qahaja. Diqë në zonës gjëdhore sonte nga ora 20:45.